armët tuja, dhe këtë mos e harroni as njëherë, janë vazhdimësi e armëve më të pastra në Ballkan dhe me gjerë. Armët e paraardhësve nuk u ndotën kur me gjakun e civilve, ato shënjestruan vetëm uniformën e pushtuzve. Arme e shqiptarit, si arme me pastër në Ballkan, shkrepi vetëm në emër të mbrojtës e shtetit dhe kombit, pra vetëm në emër të liris, e përsëris vetëm në emër të liris. Këtë tradit madhështore duhet të arruajmë dhe të atrashigojmë brezave.